Mirë, shikues nderuar, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për masat kundër përhapjes së koronavirusit. Kryeministri Rama ka bërë me dije se nga enti ardhshme ato do të jenë të detyruara, pra maska do të jenë të detyrueshme për të mbajtur si në ambientet e brendshme ashtu edhe në ato të jashtme. Kam në lidhje drejt për drejt me Skype për intervistën Taulant Mukën, studiuesi epidemiologjisë. Taulant, përshëndes, faleminderit që gjete kohën për këtë bisedë. Qoj, përshëndetje, kënaqësi të jem live në studio. Faleminderit ty. Taulant, kryeministri njoftoi përmes një postimi në Twitter detyrueshmërinë, po them kështu, të mbajtjes së maskës edhe në ambientet e jashtme që është në njerësim fakt për Shqipërinë, ndoshta edhe për vende të tjera. Si e pe lajmërimin, a pati një sqarim të detajuar nga ana e tij, duhet kishte ndoshta daljet e ekspertëve për të sqaruar këtë lëvizje të re, këtë rregull të ri që hyn në fuqi në jetën e përditshme? Të them drejtën, për pas vendimin e kryeministrit në Twitter me pak fjalë teksa lajmëronte të vendim, u ndjeva i irrituar, edhe pse unë nuk jetoj në Shqipëri. Kjo për faktin që lajmërime të tilla që janë shumë të rëndësishme për më tepër kur bëhet një masë detyrueshme për gjithë popullin, shqiptarët duhet komunikohen nga studiuesit, nga specialistët me qëllim që të orientojnë publikun dhe publiku të kuptojë pse po bëhet kjo masë. Në qoftë se me Twitter, po gjithashtu ministria dhe qeveria thoshe që ne kemi gjendjen nën kontroll, ndërkohë që tani po japim një masë të re, pse po e bëjmë një gjë të tillë? Do në cila është evidenca shkencore që mbështet përdorimin e maskave dhe a i ka kapacitet e qeveria shqiptare për një loj maske caktuar që mund tjetë efikase, pasi jo të gjitha maskat mund të funksionojnë. Pra, kjo edhe njerë kryon irritim, besoj në mendimin tim të publiku, dhe kjo do thotë që qeveria shqiptare në rastin konkret nuk ka një komunikim transparent me publikun, një komunikim që udhëhiqet nga faktet shkencore, por duket më shumë si një komunikim politik dhe përdorimin situatës për qëllime politike, po jo domosdoshmërisht të bazuara në shkencë. Ndërkaq nga ana shkencore, si e sheh këtë lëvizje, është aplikuar në vende të tjera, beson se mund të rezultojë pozitive në kushtet dhe kur virozet e tjera e përkeqësojnë situatën apo kapacitetin tonë shëndetësor? Ka shumë diskutime në lidhje me nëse maskat janë efikase ose jo. Studimet që kemi sot në botë janë studimet e një cilësie jashtëzakonisht shumë të ulët. Personalisht kam ekspertizën për të bërë vlerësimin të metodologjisë të studimeve dhe bazuar në vlerësimet që kam bërë personalisht, po edhe publikuara nga shumë studues në gjithë botën, në studimet në lidhje me përdorimin e maskave në komunitet ose mungojnë ose janë të një metodologjie shumë të dobët e përjedhoi efikasiteti tyre në përdorimin komunitar nuk dihet ende. Duhet kuptuar që në përdorim komunitar sot të detyrueshëm në ambientet e jashtme, me sa di unë në Europë ka vetëm Italia, mos gaboj, ndërkohë që në disa vende të tjera të Europës si Gjermania, madje edhe këtu në Zvicër fillon nga dita e nesërme, është kërkimi i maskës në ambientet e brendshme, e sidomos kur nuk respektohet distancimi fizik. Pra, duke që Shqipëria po zgjen një ekstrem tjetër, por duhet kuptuar që ka dhe diferencat mëdhaja, për shembull këtu në Zvicër ka një kontroll më të mirë të cilësisë përdorimit maskave dhe ke mundësi më të mirë për blerë maska dhe të një niveli të lartë, sikur se janë maskat mjekësore, ndërkohë që në Shqipëri shumica e qytetarëve shqiptar nuk i kanë këto mundësitë ekonomike, shteti shqiptar nuk i ofron dhe përdorin maska prej cope. Studimet faktikisht që kanë ardhur deri më sot që mund t'i tregojnë për një mbështetje të përdorimit të maskave vinë kryesisht nga spitalet dhe kryesisht nga maskat mjekësore. Ndërkohë që, për shembull, përmend një studim të fundit që u publikua në një nga revistat më prestigjioze mjekësore Nature, që tregoi që faktikisht përdorimi maskave prej cope, jo vetëm që nuk ul numrin e aerosolve, pra pjesave të përshtymës ose të frymarjes që mund të qëndrojnë në ajër dhe përvasoj mund të infektojnë një person, për nga tjetër mund të arrisin për shkak sepse transmetojnë, lëshojnë fibra, që nuk e dim që çfarë efikasiteti mund të kenë tek njeriu. Pra, në këtë aspekt, kur ka një mungesë të evidencës, në besimin tim mund të ndiqej praktika holandeze, e cila nuk e bën detyrueshme përdorimin e një mase që për cilën nuk ka evidencë të sigurt, por thjesht ndoshta frika na detyron të marrim këtë masa, dhe të shkojnë në këto ekstremet, e rekomandon, pra e lënë në funksion të individit,
me qëllim që pasi masat shtrënguese mund kenë edhe efikasi, kenë edhe efekte kundër, duke irrituar më shumë popullatën dhe duke ulur në këtë mënyrë adherimin te masa e tjera dhe më të rëndësishme, po edhe te besueshmëria te menaxhimi i situatës. Ndërkaq, për sa i përket kontrolleve dhe ndërgjegjësimit qytetar për pjesën e brendshme, ku maskat sigurisht ka një udhëzim për t'i mbajtur, duhet ketë ndoshta mekanizma më të mirë dhe në aspektin e ndërgjegjësimit, në ato pakoq që ke qëndruar edhe në Shqipëri, e ke vrejtur diçka të tillë? Po, pa tjetër, duhet ketë, në radhë të parë në mendimin tim, evidenca shkencore që ne kemi sot, nuk e mbështet përdorimin e maskave në komunitet. Dhe në rast se merret një maskë e tillë, duhet të jetë shumë e mirë menduar dhe duhet të ketë një strategji afatgjate dhe jo të bëhet se e bëri Italia dhe e bëi dhe Shqipëria, dhe këtu ka një problem me Shqipërinë. Duhet kuptojnë dhe vetëm ta qartësoj për publikun pse ne mendojmë që maskat mund të jenë efikase, Joy, pasi kjo është shumë e rëndësishme. Mendohet që një nga mënyrat e transmitimit të infeksionit të SARS-CoV-2-shit është përmes pjesësave të përshtymës apo arit që ne nxjerrim. Pra spërklat, siç e quajmë. Spërklat, pikërisht. Dhe ka spërklat me cilësi ndryshme, dhe ka disa spërkla të cilat menjëherë bien në tokë, dhe spërkla të tjera të cilat qëndrojnë pezur në ajër dhe mendohet që mund të qëndrojnë për një kohë caktuar 2-3 orë ose edhe më shumë. Dhe mendohet që duke vendosur maskën ne jemi në gjendje që të ndërpresim transmetimin e këtyre spërklave në ajër, të cilat mund të mendohet që janë transmetues të infeksionit. Por faktikisht, ne nuk e dim se sa përqind e rasteve të infeksionit mund të jenë si pasojë e këtyre pjesave që qëndrojnë pezur në ajër. Dhe dyta, ka një studim për shkak në njerëz, e cila tregon që në momentin që ne marrim frymë dhe për shembull jemi të infektuar me COVID, faktikisht ato pjesa shumë të vogla nuk përmbajnë virus SARS-CoV-2 ose koronavirus në përmbajtjet e tyre. Pra, të më thënë që evidenca edhe e ardhur nga studime tjera që janë shumë keq metodologike, nuk e mbështet këtë përdorim masiv të maskave, dhe në këtë aspekt mendoj që më e rëndësishme sot do ishte pikërisht distancimi fizik, kontrolli në institucione, me qëllim që kjo të ishte e mundur. Nga ana tjetër, rekomandimi për hapjen e dritareve, pasi ajo mund të jetë një opsion shumë herë më i mirë se sa përdorimi maskave në qarkullimin e ajrit, apo shumë masa tjera që mund të jenë efikase. Dhe nga ana tjetër, ndërtimi ose investimi qeverisë në gjurmimin dhe strukturat të cilat mund të ndërpresin transmetimin e infeksionit. Pra, prapë edhe njëherë e shoh që ndoshta një vendim i shpejt, një vendim copy-paste që bën çdo gjë Shqipëria në çdo gjë, në çdo fushë, përmendon arsimin e kemi treguar personalisht bashkë me Vladimir Kolën, prandaj bëjmë këto veprime sepse kemi një arsim plagjatur, me ministër arsimi plagjatur, pra thjesht kopjojmë edhe i zbatojmë ç'bën tjerët pa kuptuar pse dhe pa i përshtatur me situatën dhe terrenin në Shqipëri. Taulant, në Shqipëri ka patur një debat, ndoshta në kohën e pandemisë pak më të fort, për mënyrën e testimeve. Qeveria pretendon, dhe autoritetet shëndetësore pretendojnë se hetimet epidemiologjike çojnë në testimet koordinuara, ndërsa një pjesë tjetër e opinionit, e ekspertëve dhe politikës, duke qenë se është bërë dhe debat politik, kërkojnë një numër më të lartë testime. Çfarë duhet besojmë në këtë mes? Cila mund të ishte rruga më e drejtë që do të aplikohej në Shqipëri dhe për nxjerr rezultate të qarta për sa i përket hetimit epidemiologjik? Qoj, unë besoj që Shqipërisë mungon një strategji kombëtare afatgjate. Edhe në qoftë se ja jep Shqipërisë 20.000 teste dita, prapë besoj nuk do jetë në gjendje për shkak sepse nuk ka një strategji. Pra ti edhe kapacitet testuese i krijon në varësi të strategjisë kombëtare që shteti ka. Dhe ne nuk e dim se cila është strategjia e daljes ose exit e qeverisë shqiptare ndaj situatës së COVID-it. Dhe sot Shqipëria ende gjendet e izoluar nga gjithë pjesa tjetër e botës, nuk mund të u thoni jashtë vendit, dhe ne që të vim në Shqipëri duhet bëjmë karantinë kur të kthehemi mbrapsht. Pra, besoj që testet në vetvete janë shumë të rëndësishme, prandaj është edhe zhvilluara bëjnë teste pasi identifikohen rastet
pre rastet asimptomatike, sikurse edhe rastet simptomatike, po për shkak sepse simptomat janë ngjashme me gripin dhe nuk mund të kuptohet nëse kanë COVID apo jo, dhe në këtë mënyrë ti mund të ndërpresësh infeksionin, prapin e mëtejshme të infeksionin. Mm-hmm. Kërkon rritjet kapaciteteve diagnostikuse, sigurisht, kjo në të gjitha spitalet me qëllim që të ulet transmetimi prapjes infeksionin në spitale. Pra, të gjitha këto veprime kërkojnë një strategji kombëtare. Ne hapëm shkollat kur nuk u mor asnjë mas, dhe në qoftë se ne do kemi një rritje të rasteve, pasi sot ka shumë informacion të bollshëm që fëmijët mund të jenë transmetues të infeksionit, dhe kjo do të mundsojë më përhapjen më të tejshme në komunitet. Dhe ende timri dhe vjeshta nuk ka ardhur mirë në Shqipëri, pasi qëndrimi jashtë na ndihmon jashtëzakonisht shumë, dhe sigurisht që këto masa duhet ishin marrë më parë dhe nuk është kurrë vonë që qeveria t'i thrasë mendjes, mbledhi ekspertët më të mirë dhe jo të vazhdoi me lajme të Twitter, pasi kjo më pas sjell edhe ulje të besimit të popullatës dhe me shumë të drejtë. Në kësht Taulant është përfolur edhe për virozat e tjera që mund të ndërlikojnë kapacitetet e sistemit shëndetësor. Mendon se janë përgatitur autoritetet shqiptare për një situatë të tillë dhe rëndimi i gjendjes në spitale mund të çojë drejt një mbyllje të dytë të mundshme? Unë nuk di të jap informacion xhoj pasi nuk i kam të dhëna nga terreni. Unë di për shkak nga kolegët mi, po edhe nga gazetarë që edhe në rastin e Covid shumë shqiptar po trajtohen në shtëpi pasi kanë mungesë besimi nga spitalet dhe po menaxhojnë kushtet shtëpiake. Nuk ka të dhëna se sa nga këta pacientë po trajtohen aktualisht dhe në çfarë gjendje janë këta. Ka mungesë transparencë në lidhje me gjithë sistemin spitalor në të gjithë vendin. Dhe sigurisht që nuk ti të them se si do shkoj situata më tej, për në tepër që ka dhe shumë diskutime mbi situatën COVID në përgjithësi që rrisin dhe konfuzionin edhe më tej. Po sigurisht që me ardhjen e dimrit do ketë edhe përhapje, mund ketë përhapje edhe të gripit. Sigurisht që në qoftë se ne respektojmë distancimin fizik, pra masat e higjienës, kjo do shoqërohet me një ulje të numrit të infeksionit ose të gripit, sikurse është vërejt në disa shtete që tashmë i ka kaluar pjesën e dimrit ose të vjeshtës, dhe të gjitha këto do jenë në shërbim të mbrojtjes së kapacitetit spitalore. Pra ajo që është shumë e rëndësishme është pikërisht që të ketë një strategji kombëtare, që të mbledhen ekspertë dhe mos të mbahen plagjat turistat në arsim dhe në shëndetësi, të cilët nuk dinë gjë tjetër veç se të kopjojnë atë çfarë bëjnë të tjerët, pa as analizuar asnjë të dhënë shkencore dhe pa e ditur vetë dhe pa qenë të vetëdijshëm vetë se pse po e bën një veprim të tillë. Ndërkësh është njoftuar po? Jo, Joy, ideja është e tillë. Një pyetje që të gjithë shqiptarët në Shqipëri sidomos duhet i bëjnë qeverisë është që po merr masa për ne, por na kërkon gjithkohës që të jemi koherent ndaj këtyre masave, të aderojmë, po jemi të izoluar. Dhe në rast se tim si shtet më dështon në çdo masë që ne marrim, atëherë pse unë duhet të kem besim tek ty? Dhe kjo duhet të fillojë të ndryshojë dhe të qeveria të reflektojë gjithë politika, pasi sigurisht që kjo do vi me pasojë të mëdha ekonomike për vetë shtetin, po edhe për gjithë shqiptarët, pasi sigurisht që ne nuk kemi një shtet i fuqishëm ekonomikisht dhe ka shumë probleme të tjera socio-ekonomike që shqiptarët vuajnë. Është njoftuar në kaq që më herët për nisjen e vaksinimit për vaksinat antigrip të pjesës vulnerabël ose të prekshme të shoqërisë. Është ky një hap pozitiv? Unë besoj që është një hap pozitiv, është do të kesh një vaksinë e cila mund të ulë mundësinë e infektimit ndaj gripit që ndoshta duke u bashkuar me Covidin mund të rrisë rrezikshmërinë tek pacientët vulnerabël, është një hap shumë pozitiv. Unë gjithmonë jam i mendimit që vendimet tilla nuk duhet bën detyrueshme, duhet lihen në funksion të individit, pasi gjithë secili ka besimin e vet dhe ka jetën dhe fatin e jetës vetë në duart e veta, dhe po gjithsesi unë besoj që ky është një vendim i mirë dhe i duhur i qeverisë që të siguroi uroj falas gjithë pjesës popullatës vulnerabile ndaj Covidit, po edhe gripit dhe sidomos moshave të mëdhaja dhe atyre me sëmundje kronike. Ndërkaq, sa i përket vaksinës anti-Covid, qeveria shqiptare njoftoi se ka bërë një pagesë për t'u vendosur në radhë. Vjen momentin e dur diçka e tillë,
Edhe sa largë është Shqipëria nga vaksina, duke patur parasysh ekonominë tonë, të brish dhe radhën e gjatë që ka të shteteve të botës për të siguruar atë? Po pikërisht, prandaj Shqipëria duhet të ketë një strategji exit që ndoshta nuk është ngjashme me vendet e tjera të botës, dhe si për kjo për shkak të situatës ekonomike që ne kemi dhe forcës politike që ne kemi në rajon. Sigurisht që është gjë e mirë që qeveria shqiptare të angazhohet në nisma për prodhimin e vaksinave, por ne nuk do jemi kurrë të sigurt se nëse këto vaksina do jenë efikase dhe se kur mund të dalin në treg. Unë kam thënë që në fillim të epidemisë që nuk besoj në besimin tim që këto vaksina do jenë gatshme të paktën deri në 2 vjet. Dhe faktikisht nuk është se jemi afër prodhimit të vaksinave, por më tepër për vendin ton që në një kërkesë shumë të lartë të përdorimit të vaksinave, sigurisht që tek ne do vi e fundit, ndoshta për politikanët mund të vinë në fillim, po për qytetarët nuk do vi në shumë shpejt. Dhe kjo e shton edhe më shumë problemin, pasi doja të lërojmë dot vetes që ndrojmë të izoluar si shoqëri dhe të mos kemi një strategji afatgjate të menaxhimit të situatës COVID në vendin tonë. Nga ana tjetër, duhet kuptuar që edhe nëse del një vaksinë, ne nuk e dim kurrësisht nëse do jetë efikase, duhet pritur në besimin tim dhe nuk duhet shpejtuar që të marrë një vaksinë e cila nuk është provuar në afatgjatë që nuk ka efekte anësore, dhe ose të paktën në rast se rekomandohet fillimisht tek personat që janë vulnerabile me rrezik të lartë, ndoshta nuk kanë asgjë çfarë të humbasin, por sigurisht që kërkon pritje të rezultateve, dhe unë besoj që jemi ende larga sa dite që një vaksin të vi, pasi sigurisht që duhet presim për të dhëna afatgjate në rast se këto vaksina mund të shkaktohen një komplikacion, dhe unë uroj që jo, dhe uroj që t'jenë efikase me qëllim që gjithë bota së shpejti të kthehet normalitetit. E qërë, Taulant, unë falenderoj dhe njërë për intervistën. Falenderoj që ishte në knajsi.